ta personat të cilet e kanë të dëmtuar florën, të cilet nuk kanë qenë shumë të kujdeshë shumë, qoftë në përdurimin e antibiotikëve, qoftë edhe në ato se qëpar konsumojnë në përdiqmejnë e tyre. So Sa mund të krynë punë prebiotikët ose prebiotikët naturala? A detyruhen mjekët me dhonë suplemente në këtë ratë? Suplemente dhe ato me shumë të fuqishme, me 10-3 dhe më thonë mikroorganizmat gjallë, edhe shkon renovimi i florës mangadal, mangadal dikon minimum tre mujës gjatë, po pas taj renovimi i florës sjell dirit e një, një shëndet shumë i mirë edhe në drem i gjendjes të organizmet. Mm -hmm. Qësh mundet një pacient me dalu që flora e ti është e dëmtuar? Shfar simptoma mund të ka përveç kësaj që e përmende që në rrasë e ka përdor një antibiotik të shpesh ose diska tjetër mund të ketë barkëqitje? Po nësë s'ka barkëqitje, a ka Gazna, a ka djekësim të lukëthit, qëfar simptoma është? Ka frymjet barkot, ka gurgullim të zorëve, dhe më thonë, jashqitja shpesher është jo e formume, mm -hmm. imunitetit dëpsot, se murën shpesh, dhe më thonë, me njëherë dhë dhëtë dyshohet aty. Mm -hmm. Se gjitha këto simptoma që i përmende, unë e di edhe nga emisionet që kam trajtuar, këto simptoma gjithmonë të kërkojnë ose një kolonoskopi për me pazore, po, nëse, po. sepse dyshimet janë edhe tek një kancer zores, ose sepse janë të po. njashme. Jo, kancerit zores vonë jepë simptoma, shpesh po. paracitit dhe asimptomatik, po. ndërsa në, në momentin kur ka frimjet barkut, gurgullim zvorve, jashqitjot formume, duhet të lumtuot tretja. Dëmë në tri shkacet të cilat japin këto simptoma. Dhe më thonë mund tjetë infekcion i zorve, mm -hmm. inflamacion i zorve, ose intolerancë ushqimore. shimore. Këto trija dhe thonë duhet të përjashtohen, mm -hmm. e jo të thotë pacientit nuk i ki nuk i problem, se e analiza dhe, shkushpe, dhe më thonë kanë dalë mirë, po varë që farë analiza i ke kërku. Mm -hmm. Dhe më thonë që ofësa e pa në kotë për barë, kënë ti i ke kërku, do analizat gjakët normal që kanë me dalë mirë. Qa kërkohet një feces? Po, duhet përjashtohen parazetet, duhet përjashtohen kandida, duhet përjashtohen klostridium uh, dificile, duhet përjashtohen smudet inflamatorë të zorëve që janë koliti dhe kroni, që është një parametër për me zorëve, kalprotektina që quët, normalisht edhe një test i thjeshtë i ashqitjes në atregon për gjakderën e fshet në mm -hmm. zorë. Kretë këto duhet përjashtohen, që ofse këto janë negative, atër duhet të, të shkohet në nivel të dyshimit për intoleranzën e edhe pastaj për renovimin e florës zorve. Po, kur jemi te intoleranca, sepse gjdo herë në këtrigun Kosovar, vedisimi përshkon faza-faza, e patëm në Covid e mësum, që ka o vitamina D, e mësum, e, e mësum disar, po intolerancën viteve të fundit e praktikoj, me di, me njojim, e, e, e bëjmë si test. Që ka nëse si një person është intolerant në gjitha lojët e qumështit, ku së mund të avërdor e jogurtin nëse një disa prej probiotikve. Qëka rekomandohet të këta me konsumuar? A të arre do më thonë i përdor prebiotikët. Prebiotikët. Po, edhe në qoftë se dhe të rohet përdor antibiotik, të përdor suplemente si, si probiotik ose... Mund, ata nuk i shkaktojnë ja, intolerant, dhe më thonë probiotikët. Ka probiotik dhe sinbiotik që janë speciali për pacientë me intolerancë. Janë pa gluten edhe pa laktosë. Mm -hmm. Dhe thon, e, industria farmaciotikë ka shku tashk videve të fundit edhe në atë drejtem ku për ata persona përdojnë iloqe speciale që janë pa gluten edhe që ndrënë në, në etiket edhe në kuti edhe pa laktos. Se shpesh për përshemullë ne janë ndrëshim ushqimin pacientit edhe ajë nuk bënde më mirë, pse po merte iloqet cilat kanë gluten ose, ose laktos, po i merte qdo ditë normalisht që nuk ndi është e mirë dhe nuk kishim na i përmirësem. Shtu që tash e kemi dorë djatë këtë linjen e iloqeve, medikamenteve, pa gluten dhe pa laktose, edhe ta janë matë qetë dhe na jemi matë qetë. Kjo, kjo tashin ka një shëtsim tjetër që nuk e kemi menduar, sepse shpesh mendojmë që trajtojme dhe morim ato që ka nuk duhet prej medikamenteve, përsta edhe po, këto duhet me posën këndit. Po shumë e posën kujdes, të më thonë. Po. Unë mundu disa inovacione pa. edhe kam qenë njëni për, që me thonë, stimulluzve të sjeljes e këtyre medikamenteve se shpesh me bojnë në kompanitë farmaciotike, po dogë vesh ti p'i Adhen, Po, pi në, kërkojse, po, po. Aden, po p'i se unë e merëm me ata pacientë cilët kanë, si me thonë, jetën e zezë dhe shpesh me vinë gjendje shumë tranë pas taj mas ndrimit të shimeve për shumë mirë, po në qofë se ja hekim qumshin dhe produktet e qumshin, na do t'i, ti zëvëndsojmë kalciumin edhe, edhe materje tjera supplement. që gjendën qumsht me suplemente. E ta është paramendojë kur kanë suplementet gluten edhe Rë, laktuz, nësë kemi bu kur gjo. Pa. E normalisht që ato duhet të suplementohen, pse kur ja u hekim ato ushqime, ato duhet t'i, ti zëvëndsojmë. Mm -hmm. Ose drithrat për shemë, kur të hiqen që ofse janë intolerant, duhet t'i kompenzojmë vitaminat e grupit B, okay. si cilë e ushqem, do më thoni, ka specifikat e veta, edhe duhet t'i targetojmë. Mirë po, dhe sa s'kanë qenë të medikamente këtu, atër ka qenë shumë e vështirë, pse këta pacient nuk janë rekuperu kur. Pse ka bo ma mirë, e ka marë suplementin, me nëherë ka pasë simptoma. E tash ata pacient i kemi vetë disu bukur mirë, dhe ata i shikojnë, nuk marën mo medikamente që kanë këto uh, substanca që mund t'i dëmtojn. dëmtojnë.